Jam Lëndrin Paçuku, vim nga Dibra e Madhe, jam 23 vjeç. Arsyeja që më shtiu të bëhem pjesë e këtij spektakli është dëshira e madhe për muzikën. Historia ime me këngën filloi shumë rastësisht në një mbrëmje në karaoke, kështu që ishin të tjerët ata që më shtin t'i futem muzikës më seriozisht. Nga dëshira e madhe për të qenë pjesë e këtij audicioni, un kam udhëtuar kilometra të tëra dhe shkova në Prishtinë që të merja pjesë në audicion. Si e? Mirë. Zoe. Ky është? Aritoni. Është? Në Djali Bes. Aha, dhe zonja? Të një shas. A, janë bashkëshorë. Tani, Lëndrimi e ka pas shumë qef muzikën, sepse për para se të këndonte, bënte çfarë? Vazhdonte. Kur ishte më i vogël. Kjo ka ndodhur në shekullin Xix. Duke pa jo, duke parë, ja, bëj shaka. Ty të pëlqen të këndosh çfarë? Balada, rock. Të gjitha. Ndodh që asnjëri prej katër trenerëve të mos kthehet në audicionin pas pak çastësh. Çfarë do të thosh? Asnjë nuk mund ta bëj, do ishte një rinajsi shumë e madhe, vetëm që mora pjesë dhe ta. Jam shumë i emocionuar që ndodhem këtu sot, pasi nuk më ka ndodhur shumë ngjarje në jetë dhe mund ta them me bindje që kjo është ngjarja më e veçantë e jetës sime. Dhe shpresoj të vazhdoj sa më gjatë. A hundred days will make me older since the last time that I saw your pretty face. Thousand lives will make me colder and I don't think I can look at this the same. How the miles have separated, disappear now when I'm dreaming of your face. I'm here without you, baby. You're still on my lonely mind. I think about you, baby. Do flas un që së shtypa butonin. Të takon? Ka një zë fantastik. Këndon superb. Në mënyrë fantastike. Dhe se shtype butonin, bro? Jo, sepse është një vokal aq i plotësuar dhe një zhanër muzikor të cilën mendoj që duhet ti ta marrë Toni. Toni. Mendoj që me Tonin do jesh si në shpinë tate. Kjo është hyrje në shtëpinë tonë. Jo, sepse e shoh me Tonin. Ma kujton dikur Tonin. Sa i thonë me të ndërhyjë mik, jo, që me qenë në i provim, jo, por... Please. Jo, nuk është ashtu. Jo. Letë themi që unë dikur kam qenë në moshën tënde edhe i njofë emocionet. Për një moment dhe shupendova që i kështë shtypur butonin kur ti e përfundon këngën në atë formë si e përfundove. Sepse në muzikë nuk duhet neglizhuar asgjë. Që nga nota parë dhe notën e fundit që mbaron kënga, ti duhet kesh të njëjtin emocion. Ajo që unë dua dhe që unë të zgjedh ty për të qenë në ekipin tim dhe dhe isha shumë i kënaqur, shumë i lumtur që ti të ishe pjesë e ekipit tim, është që ti je i plotësuar më vëlla nga shumë gjëra, nga shumë kritere të një mashkulli që duhet të këndojë rock. Faleminderit. Dhe për këtë arsye, unë jam i bindur që me ty mund të punohet mirë, domethënë vokali jot mund të shkojë në pika akoma dhe më të larta, gjithmonë duke punuar. Atëre, çfarë mund të them unë tani? Emrin, më fal, emrin të lutem? Lëndrim Paçuku.
Okay. Të njëjtat gjëra do kisha thënë dhe unë si Eltoni. Dua të shtoj edhe që jam shumë shumë e lumtur që po dëgjoj njërë një zë mashkulli, sepse fatkeqësisht janë shumë të pakta këtu në Shqipëri edhe edhe kaq si do... të bukur. Edhe kaq të bukur. Dhe jam shumë e lumtur për zgjedhjen e këngës, një këngë që mua më prek shumë dhe unë lidh shumë momentet e jetës time. Dhe do ishte do ishte shumë kënaqësi dhe për mua të bashkëpunoja me ju. Të kisha ty në ekipin tim. Atëherë, çfarë don të shtosh? Lundrim nga Vjetër. Po, vi nga Dibra e Madhe e Maqedonisë. Nga Dibra e Madhe. Wow. Okay. Bravo. Bravo. Faleminderit. Lundrim. Filloi profesori. Në moment kur pasi foli Eltoni, shpresova që do të harronte të të pyese për emrin. Edhe se të drejtu mor vëlla. Tashi, të them diçka. Ti nuk duhet t'i njohësh fillimet e mia në rock. Se tashi kështu shkoi kjo punë. Kam kënduar rock nga mosha 16 vjeç deri rreth. Vazhdoi të këndoj rock, por ashtu e fillova. E di ta njoh shumë mirë një vokal i cili bën për rockun ose për hard rockun. Unë them që ti je adapt për këtë punë. Tashi, të them kështu, lëri këto dy se nuk e din se si menaxhohet një tullac. Vetëm tullaci i di ta menaxhoj tullacin. Mos i hardën atë këtitë, ëh? Them vetëm kaq. Hajde me mu, se do njohësh si dritin e vërtet. Hajde. Unë do të bëj që të flitet për ty. Kujtoja dhe vare dhëth mirë në vesh. Unë do të bëj që të flitet për ty. Shko me të latin. Akoma nuk kanë arë kish lindjet. Akoma nuk kanë arë kish lindjet. Unë kam përnder. Për të gënjeshtra. E shikon? Oh, God. Ti vetëm për ty të duhet shkosh me Eltonin. Hajde të latin. Mos shko ke floksi. Të gjithë drese e rrugën jeni. Lëreni di... të mendohet pak. Po, a i duhet zjedhit është. Kam një arsye më shumë për ta zjedh profesor Sidritin. Jo vetëm për tullacin që më tha, por... pasi jam dhe pjestar i grupit të KZ, duhet ta falenderoj për këngën që na e dedikoj. Edhe njerë në emër të KZ-s dhe në emrin tim personal. E ki fjallën për Gjamadanin via via, eh? Gjamadan. Atëherë, unë e zgjedh profesor Sidrit. Jo. Çfarë janë këto mashtrime? Është një nder që Shqipëria ka talente të tilla. Edhe kaq hapta, s'e? Hajde forca ku që zit. Bravo. Suksese. Dhe ja ku është tullaci. Top, eh? Në në kjerës të i thash, urim... Hej, hamo? Sukses. Ha? Urim të që si pas kanë për keqën, që i pas kanë për flokët. Kemi fatë në të vatsë. E, sa i lumtur jam që e mora lundrim pa çukun në ekipin tim. Them drejtën, ishte një moment kur të, edhe kolegët e mi e dëshironin të kishin. Mu bë zemra malë që më zjodhi mua. Jam mëse i bindur që me lundrimin dobej absolutisht gjëra shumë bukura. Gjithçka shkoi mirë për lundrimin. Të shohim a do të ketë po kaq fat edhe konkurrentja e radhës.